Ok, në ndoa truketit e juaj, ja, vazhdojmë, vazhdojmë, hajde! I këtojmë të kullukat me një pikë humori, Zëja Sofie në spital. Po, kush ka shku me vizitu atë, ta shohim pikën në vazhdem. Faleminderit shumë! Alo, alo, ambulanta, zemra ime është sigur. Po ta dia, po ta dia, zdo ta dashuroja kur. Lëmja tje për veti, pa, qysh ashtrinji, për gjane për zgati. Lëmja ti, lëmja, hall, hallë, hallë, teze, asi, pëmlej, oj ti ljoke. Qu, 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 qu. Ja me u janë qu bëllës për qëna. Qu mëre, qu, zgjë, qu bre, qu, qu, qu. A jem live a playback. Anë gjenet jema? Qo po bre? Qo po, qu, ti e din se ka me orë presidenti këtu, me na vizitu, edhe qu ta është këfilu pak. A ka ka smua dhe aja? Më s'ka pini dhe me mua, thuj të helpë mua dhe të njerë dhe. Të mua dhe të njerë dhe, letë një pjesë. Se dhe që ato për ma qelë në gujnë. Dhe qka? Mula të verda! Ja, për ti vjetë e kumla me ta më qelë në gujnë, farë mula të verda presidente, a i normal. Qa pata e qa o smuaj? Po jo bre, nuk është smu presidenti. Po po vjen me vizitu spitalin tënë, edhe tash ti e din që është du të musjel. Ti e din qka forë, për shumë, ti e din qka ka në spital tënin? Qa ka me ditë, më në këtë nuk përrejnë pasijet jem që ati qa ka në spital tjuvin? Ka gjithë qka ka? Sa në zdi ju në heqë ti e mos mu së pëmen? Edhe jesë përmë kalëzën e qu, ku mu qu? Ho, pa në akciona ngërës, nërë qu një së hora. Qesëm dhe qe, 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 Ti e din qka i thu? Ja e di, vëllohi, ma s'por i prat motlin që i depsha që aty. S'ka me lonë sa puzdu e të evropë, ka di që i vjetë presidenti, s'ka ordhë, striga a zonë, ma lifterk, e ma mërë përfoqët, din, nuk o, ha. Haj se shëti. Po, a? Haj se shëti. Mirë, e tani tjera herë të adhomi në fuzionë me pisë, të adhomi këtu? A nuk thashe, ju bëllë mirë për silni, që ashtë mirë për silni, për ju kalëzitet ma, për ju mirë, për A i normalisht të pytë, pra, dy si posilë mjekë. A profesor është a jepë, si ka me pytë muë? Pa, lifë ty? Qëre, pak, livdëna ti, livdëna qëna në honë qëna. Psa, për doke të në Sofia Nasa, me ju që në honë juve. Nuk thash brengja, Sofi, nuk thash me na që kështu në honë, po për mënej, mënej se livdëna, të regona realitetin, se na bolë mirë për këshyre, përse ja? Ja, për doktor, falim derit shumë. A motra, si dhe më që e qipë a buken, mund ka lëzeke me nërë me thonë bëthra, soj që me hungër. A jë me ka lëzu mu që me hungër. I të më bëhtë 90 vjetë ho shka dush, armatur ho, pyrën ho, e ho kamermonin, kushtrimin e ho. Oj, hall, ti për mu ha dhe bandosha, po s'mune, sa ti se dhamë t'ka në rasene, po ndëgjëm, ta është gjithë presidenti Banu Gati, kur zhjen ti, pe din që kam i thonë, po? A, ti është përstën, pa që është të di vëlla që ka me ta kohë, për t'ka lëzhej, s'ka me dit me dorë. Pa shëndet, ja, që keni ka një ushë. Mirë se erdhe, president, pra, është reparti i unë, i spitalit, pacientja, dhe thotë, kjo është gjendja në spitalit. Ngreja sa u këtë që përdo me vezë në doket. Inderuari doktor, të nderuara motra medicionale, të nderuar vlezër medicional, të nderuar pacientat të Republikës e Kosovës, inderuari infuzion, të nderuara gjilpona, inderuari prashak,
të ndëruara Borna, Grabovcilin. I ndëruari Hajredin Brufen, si pas nevojes. I ndëruari Visar Caretamol. I ndëruari Albino Cilin, tri herë nditje mas Albolina Hajiut. Me lejoni që unë, si presidenti Republikës e Kosovës, në bazë kushtetutës e Republikës e Kosovës dhe ligjev dhe fuqi, jam i obliguar që të vizitoj jo vetëm këtë spital, por të gjithë spitalet e Republikës e Kosovës. Andaj, i ndëruari Doki, unë që moj lartë punën e juaj, përkushtimin e juaj, kontributin e juaj në këtë spital si doktor. Sepse gjithë qytetarëve të Republikës e Kosovës, kur kanë ndim, ju pi jepni ndim. Pra, ju jeni ata që gjithë qytetarëve ju jepni help. Faleminderit shumë, zotë president, është knatësi, është ndërë që ju kemi në partë. Mund të vizitoni, mund të bëni pyetje, lidhisht... Loke, hall, hall, qësht je? President? A je mirë? Mirë, mirë. Qira është ziles, po hinë a këto drejtë. Po drejtë, që është hinë e dalin, s'ti vetë. Qësht je? Mirë. A je mirë? Mirë, a jeni mirë ju? Mirë, faleminderit. Qështë keni atë kuvendat, deputete, mirë, mirë, po thoi, paragrafet e njenet e kejtë ato. Ti vetë që shije? Super, super. Gishtja për pje gërqa? Jo, ta shjavis të poshtë për moj. A në veç moje, për tani në ke moj kërën. Që shije ti? Mirë. A je mirë? Mirë. Hall. Po me të vetë për ushqim, apo të hajët, apo të pijet, apo të... Që të dyja, të reta s'ka këtë? Po, a? Ushqimi, ushqimi, nivel? Mirë. Mirë është nivel, pasha shpirtin e non, zarë që edhe ma ti për ju, ose këmë dhe shoqen ato në smut, doktërt, si me kon djel të mit, vinë, pasha dhe për më thënë, mam, oj mama mu të mu quë, oj mama ki dhimë, pe i kur jem këtë, kur nuk di s'ka është dhimë, ta pasha shpirtin e non, që lëntuna pak, se thënë e mirë, këtë bëjsh bje mulkun, mish, tri hen ditet, mish të këq, mish të bardhë, je vesh bardhë, po mish edhe pak si caret, vjen në tëra vjenë, doktori vjen me peshkë, gjallë, a pete qëta, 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 që aty të aprinë, rrata, të bënë, tani, mola, tam, menen me thonë, banonet anën, banonet e përkëritërë, mështi po shëtë të të, mola sa dushë, ftue, pjeshka, ka vetë, ka vetë, ka vetë, ka vetë, ka vetë, tani motra, motra, apo pëse nuk jeshtë në klompe, nuk jeshtë në klompe, se du të qimra në zirgjumin qëropa. Hop, hop, edhe se të kush për dhe limonat, bako me limonat, pasha shpirtin në nësë, apo pëse, zambra në reke, më reke pak që shumë, u pa unë në marak që për më re zambra. Një në orë dy motra, sa ti e mirë që për të re zambra, këtheshin për ma hjek mua, këtheshin me ritëm zambra, sa dirë, për ma hjek mua. Doktor matë mirë, motra matë mira, spital matë mirë, qëre, ma kam pru e shtratin, se pas nga ditë për këto kushte. Se kom ditë se nuk janë kushtet, ka qëte mira? Më harrova! Jam i befasuar për mirë. Edhe pijome nga kam blejë, më zbesëfsh. Pijome t'jasht me atë mrenshme? Jetë mrenshme, për do gjepë. Okej, nuk e kom ditë jam befasuar për kushtet në spitalin e juaj. Po, janë, presidenti, janë, janë. Shumir, shumir. Kështu gjumbi për të merë? Gjumë, gjumë, s'ka pasë, hishë kërë e morë, jenë shku të lektërët kanë morë për Gjermënije gjumë, ta është gjumë i si të bije më nërë. Apo ke vizita shpesh? Për ko orën ka pasë deputetja Gonja orën, për ko? Gonja, Gonja ka lytur një rëllë shkelqyshëm. Jo, la ishë për aktore, bravi kërë. Shka të pruni? A? Shka të ka pruni? Êshtë sekrete. Sekrete, sekrete, okej. Doki, unë si ma i modhin ven edhe pik, po të shofer mas, po të shofer mas. Sante, jam tjeper i privilegjuar që gjindëm në këtë spital me standarte europiane gane. Uroj që të kemi suksese punë bërë dhe përkushtim gjithmonë koordinime Shtetet Bashkuarta Amerikës me Bruxellin dhe me Bashkimin Evropian, që ka luajtur një rol të shkëlqyeshëm gjithmonë me spitalet e Republikës e Kosovës, me qeverinë e Republikës e Kosovës, me presidencën dhe me gjithë qytetarët e Republikës. Urdhno. Ajo ty me... E, qytetarëve të Republikës e Kosovës, pa priashtime,
për një qeverisje lokale, për një qeverisje demokratike. Shmëre, unë nuk thash bash qatë shumë e rritë, tje qove në qjele qove, ba ambu mi kina këta i kina... A jem shqiptore, na shqiptore, tja rrisëm, ja jakojmë në unën, e vëgluj në krejtë. Po që shmëre me rritë gjitha shumë? Qaj të thove? Po që thash dritë atyre, tja dhe pëdalit mu pëm bëna? A thash to peshi ko asi, mi a panisin e me full, ti pëm kanë zemua, ta dritë atyre? Po më gju qatë shumë, një që... Se veti ki foje se na qaj e na sinqerta gjithë vujna. Se? Gjithë vujna, se që shtu të inkuton ngulni, kretor! E kretor! Urna, urna! Hajde shtu dhe shpak! Hajde dhe shpak qite! Dok, dok! Hajde shtu dhe shpak! A, qa katre? Pasha shpirtin e vas! Mishë që thash të i fornash! A më! Gëm! Asë mirë dhe pazës ku më hongër për viti tri! Banone! Vesh që ishe për markete kur nuk i ho! Pijome! Që tri ofdi të kun vesh tash për mjetesh duhet për mingreti kur se s'ko që ti ishte në kopë! A je motra, a je filzeza, zëti Evropë, a pedektar tjetë mirë, është një motër që që kur të nabje buken, nuk ma kona mëre mu gulloshin, ha, me zërësët ka thonë mjeko, e pështu, vajtite, për qëra s'pështujmë, s'na ka me të pojnë, po, e thira një motër, i thash pështujmë, se s'm ka me të pështujmë. Po, a? Po, hajde, hajde, hajde shtash. Doktor? President? Doktor? President. President? Doktor? Edhe? Marketing. Shkojmë.